Artit shqiptar do t'i mungojë edhe një tjetër emër i njohur. Aktori korçar Minella Borova është ndarë nga jeta. 66 vjeçari lindi më 22 shkurt 1947 në Korçë, ndërsa jetonte prej vitesh në Buenos Aires, vend në të cilin edhe ndroi jetë. Minella Borova u shqua si aktor i planit satirik, por nuk u njoh vetëm në këtë përmas të aktrimit. Në rolet e tij ai u shfaq edhe si aktor lirik e romantik. Ja se si e kujton ato aktori mirë njohur, Zhani Zeçishti. Me keqardhje mund të them që mora vesh vdekjen e shokut, mikut, njeriu më të mirë të teatrit tonë. Minella Borova ka qenë një aktor humori, ka qenë shumë i shoqëruar me gjithë shokët, ka kaluar shumë mirë me të gjithë, i mbante të gjithë me humor. Dhe si aktor ka qenë një zakonisht i mirë, si në kinematografi, pashtu edhe në teatr. Njeri që dinte se si duhesh përpunuar roli. Qështë vogëli ka pasur premisa, do me thënë, të mira për aktor. Dhe sigurisht që arriti këti qëllimi. Minella Borova kreu studimet e larta për aktor në Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1969, punoi në teatrin Andon Zakoçajupi të Korçës, më pas si pedagog i mjeshtërisë së aktorit në Institutin e Lartë të Arteve dhe si specialist i teatrit në Ministrinë e Kulturës. Përveç gjurmëve që kalon në artin shqiptar, ai ka rritur dhe ka punuar me njësër aktorësh tepër të rinj në atë kohë, një prej tyre dhe Zamira Kita. Ishte shumë i dhimbshëm dhe shumë i papritur lajmi për ndarjen nga jeta të aktorit Minella Borova. Ne kemi pasur me të mjaft komunikime edhe bashkëpunime. Unë personalisht do ta kujtoja sot dhe veçoja jo vetëm si një kolegë dhe mik të mirë, por dhe si një nga pedagogët më me vlerë për karrierën time. Minella ka qenë një nga pedagogët e mi, ai ka punuar me mua fjalën artistike dhe unë ndaj të njëjtin mendim edhe me shumë të tjerë që kanë punuar me të, që ai ishte një njeri shumë i mirë. Si njeri do të veçoja dashurinë që ai kishte për njerëzit, korrektësinë, sinqeritetin, të qenit plot humor, hokatar, ai përcillte gjithmonë energji pozitive, jo vetëm tek studentët, por tek të gjithë bashkëpunëtorët e tij, miqt, kolegët. Minella Borova mbahet mend për rolet e tij në filmat Udhëtim në Pranverë, Rrugë të Bardha, I Treti, Pylli i Lirisë, Rrethimi i Vogël dhe veçanërisht me rolin e oficerit fashist në filmin Në Fillim të Verës. Ju nuk jeni hero. Ju, bie fjala, do të zgjidhni më mirë shtratin e butës sinjora Bertinit, që se në qeni dopë të lakur. Në vitin 2007, pas një ndërprerje i rreth 15 vjeçare, luajti rolin e protagonistit në dramën Duke Pritur Hënën e Carlos Maria Alsina.